Do të flasim tani për pandemin, këtë realitet le të themi të pranuar nga të gjithë, i cili na dha mësime qoftë për biznes apo për mënyrën se si ne funksionojmë në punë, dhe për një artikull të ri i cili na informon që pikërisht në këtë periudhë po e quajmë post pandemie, edhe pse shifrat në Shqipëri nuk janë fort premtuese, kemi të bëjmë me një rënje të produktivitetit, një rënje të performancës, të paktën për ato kompani të cilat në Europë apo më tej, le të themi e bëjnë këtë proces, i cili është shumë i rëndësishëm për le të themi rritjen e punonjësve apo edhe për rritjen e performancës së gjithë kompanisë. Kemi intervistë sot për Envera Rapushi, sipërmarrëse, mirë se vjen e dashur, është kënaqësi që ta zhvillojmë biznesin së bashku. Kënaqësi të jem këtu sot. E pritshme që dikush që punon nga shtëpia, mos harrojmë që kanë qenë edhe fëmijët në shtëpi, është dashur të kujdesesh për ta, është dashur që në një farë mënyrë të ndihmosh dhe në procesin e mësimit tyre online. Është mos e normale të kemi të bëjmë me një rënje të produktivitetit? Për hir të së vërtetës, sigurisht që pritej një rënje performancës, se nuk është e njëjta gjë si të punosh në ambientet e shtëpisë dhe të punosh në ambientet nga shtëpia. Sidomos vështirësohet akoma më tej për personat që janë familjar, ashtu siç e thatë edhe ju që janë prezente edhe fëmijët në familje. Normalisht që kemi një mosndarje të pjesës kohës të punës dhe kohës dedikuar për familje. Kështu që përpos kësaj, sigurisht qëndrojnë dhe vështirësi të tjera, siç mund të jetë edhe pjesa e motivimit të gjithsecilit. Jo rrallëherë shikohet që individ ose personat më të rinj në moshë janë të motivuar në ambientet e punës edhe nga fryma e grupit, le të themi, ose puna që kanë si tim. Ndërkohë që në shtëpi do jem pak më të pavarur dhe normalisht koha, le të themi, që i dedikojmë vetes për të realizuar një punë të caktuar do të matet nga performanca individuale e gjithsecilit. Por përveç kësaj mund të kenë dhe probleme teknike. Për shembull, nëse marrim rastin e një të punësuari që mund të jetë designer në kushtet e ambientit të zyrës, mund të ketë një kompjuter me përmasa shumë të mëdha, 32 polësh, dhe nuk është e njëjtë si të punosh në shtëpi me një përmasë laptopi 15 polësh. Po flasim për pjesën teknike. Pastaj pjesa e zhurmave ose ambientet e gjithsecilit, nëse jemi në një apartament të vogël dhe ne jemi duke punuar në kushte shtëpie në ambientin e kuzhinës, sigurisht janë prezente zhurmat, shpërqendrimet e ndryshme dhe nuk sjell një performancë të lartë në punë. Pra Envera, në fakt je edhe CEO e një kompanie, unë dua di pak se si ka funksionuar puna juaj në këto 2 vite. Pra të gjithë punonjësit e tu kanë patur mundësinë të punojnë edhe nga shtëpia, ndoshta edhe nga zyra, dhe si kanë qenë këto, le të themi, këto diferenca mes këtyre 2 stileve të punës? Në fakt, jo vetëm në punën time, por ishte një risi, le të themi, jo vetëm për Shqipërinë, por në të gjithë botën. Përveç pjesës së Gjermanisë që para pandemisë njihej që kishte punonjës që punonin nga shtëpia, pjesa tjetër, le të themi, as call centrat nuk konceptoi që mund të realizonin punën e tyre nga shtëpia, po kompanitë ndryshme teknologjike që tashmë gjërësisht i shikojmë që zhvillojnë aktivitetin e punës nga ambientet e shtëpisë. Sigurisht, le të themi që fillimi ishte i vështirë, për faktin që u përballëm me diçka të re, pavarësisht se një pjesë e të punësuarve të mi kanë qenë nga shtëpia për pasojë të natyrës së punës, po themi shërbimi klientit që është turni i dytë, ose individ që merren me pjesën e teknologjisë, website-it, content, këto kanë qenë gjithmonë persona që kanë qenë në distancë dhe punonin nga shtëpia. Ndërkohë gjatë periudhës së pandemisë edhe për efektin e mbrojtjes nga Covid dhe masave që ne duhet kishim, e bënim me rotacion që edhe personat që ishin prezent në zyrë, po themi një javë një pjesë do punonte nga shtëpia dhe një javë një pjesë do punonte nga zyra, dhe në këtë mënyrë të mund të alternoheshim. Pavarësisht se gjithmonë gjeni mënyra që ne ta mbanim frymën e grupit, të kishim komunikime të vazhdueshme për të pasur asistencë të vazhdueshme edhe në etapat e punës së gjithsecilit, por sigurisht shikoja që një pjesë shumë e mirë e punonjësve, pavarësisht se punonin nga shtëpia, prisin pa durim atë javën që do duhet vinin në zyrë, sepse ishte, le të themi, dhe preteksti që do dilin nga shtëpia, do ishin më të karikuar për të punuar dhe për të kapur atë, le të themi, objektiv që i vendosi i gjithsecilit, se kjo ka të bëjë dhe me motivimin. Se çfarë e motivon një punonjës, nuk e motivon punonjësin tjetër. Dhe disa prej tyre ishin shumë rehat dhe komode në të punuarit nga shtëpia, duke qenë se le të themi i largohet dhe pak stresit zyrës apo përgjegjësive që mund të jenë, ndërsa pjesa tjetër ishte totalisht e ndryshme. Varet nga personaliteti që ka secili. Dhe pritshmëritë e secili. Besoj se edhe në produktivitet ka ndikuar dhe shëndeti mendor. Ne dim shumë mirë që pandemia na mësoi në një farë mënyrë një koncept disi të panjohur për Shqipërinë, siç është edhe ankthi. Fatmirësisht ne po mundohemi ta lëm pas të periudhë, gjithë po punojnë të paktën aspektin e shëndetit mendor dhe besoj se kemi një ndërgjegjësim. Por
Gjithsesi, pasiguria financiare ka qenë gjithmonë një problem për shoqërinë shqiptare dhe nëse flasim për produktivitet, jam e sigurt që ndjenja e një pasigurie financiare shoqëruar me ankthim bën që ti mos jesh më i njëjti në performancën tënde që ke në punë. Mendon se realiteti jon shqiptar të paktën në tregun e punëmarrësit ndryshon me rajonin apo më tej? Si që thatë edhe ju, pandemia ishte ajo që le themi i vuri vullën, shëndetit mendor apo ankthit, që ishte një dhe vazhdon të jetë një nga problemet që hasim çdo ditë më tepër. Jo vetëm në personat që janë të punësuar, por mund ta shikojmë në ambiente të përditshme që jemi, qoftë nga kafet të përditshme me miq, qoftë nga familjarët tanë, etapa ose procese të ndryshme të jetës tashmë perceptohen më me ankth, më me stres për të arritur në një zgjidhje dhe në një konkluzion definitiv më pas. Sigurisht që kjo ndikon edhe le themi nga pasiguria ekonomike për situatën në të cilën ndodhemi, pandemia e shkaktoi këtë gjë, por edhe pak më parë ne si popull le themi kemi pasur disa probleme sociale të kësaj natyre, ose si Ballkanas jemi pak gjensete dhe kjo ndikon edhe në vendimet që ne marrim, por të gjendur në këtë situatë duhet punojmë shumë e veten. Dhe nisur dhe nga le themi pozicioni që unë kam në kompaninë përkatëse, që kam një sipërmarrje. Në qoftë se unë nuk jam një model frymëzues, po themi, në atë çfarë unë bëj, sigurisht që edhe punojësit nuk ka se si të ndodhë ndryshe të ndjekin një model suksesi. Kështu që në periudhën e pandemisë, ne jo vetëm të ekipit tonë, por këtë gjë e bënin edhe me, duke qenë se jemi prezente në rrjetet sociale, ndërmorëm nisma të ndryshme, po themi, që sensibilizonin popullsinë se si mund kujdeseshin për veta. Duke pasur çdo herë të ftuar, po themi, një mësuese joge, një psikolog, një sociolog, një model të suksesshëm biznesi, për të frymëzuar sadopak të gjithë ata që ishin në periudhën e karantinës në ambientet e shtëpisë. Kështu që nëse ne kujdesemi më shumë për veten, sigurisht që edhe dinamika e jetës tashmë ka ndryshuar, nuk është ajo që ka qenë më përpara. Dhe ne duhet kujdesemi përveç se duhet ham shëndetshëm, të eliminojmë fast foodet, të merremi me sport, domosdoshmërisht nuk do të thotë që të gjithë duhet shkojmë palestër, por ama një ecje mund ta realizojmë. Diku te 5000 hapa në ditë nuk na kushton asgjë. Të bëjmë gjëra që kemi hobi dhe pasion. Mund të jetë një sport i dedikuar, volejboll, basketboll, me radhë, mund të jetë një proces i thjeshtë i meditimit, mjafton 10 minuta në ditë dhe shkarkohet i gjithë stresi i ditës, ose një teknikë yoga apo frymëmarrje, dhe madje ne në kompaninë tonë praktikojmë shpesh këtë gjatë ditës, lëmë një hapësirë të dedikuar që ne mund të bëjmë, le themi 10 minuta yoga ose meditim, secili sipas mund të jetë preferencës individuale, por mund të jetë edhe në grup, dhe sigurisht që kjo si edhe një rritje performance, dhe shikoj që është shumë e mirë edhe si frym grupi për ta mbajtur të bashkuar. Edhe të motivuar, po themi, punojësin për të shkuar në objektiva dhe në rritjet e kompanisë, po themi në një drejtim të saktuar. Edhe punojësin ndihen më pozitive. Është diçka që ka patur, domethënë, realisht impakt tek punojësit. Dhe ka goxha rezultat. Pra nëse ne e bëjnë kompanitë e tjera këtë gjë në Shqipëri, të kujdesen për frymën e grupit, për të ushqyer empatinë, për të bërë atë që e quajnë shumë herë investim tek punojësi. Po konkretisht në këtë rast, për të kujdesur për shëndetin e tyre mendor, bëhet diçka në këtë drejtim apo janë vetëm projekte? Disa kompani të mëdha sigurisht që e bëjnë. Pjesa tjetër pastaj mbetet vetëm pjesë e letrave ose mbetet për të zbatuar. Do ta theksojmë që nuk është më sot luks, thjesht një punonjës i siguruar, nuk mjafton kaq që ta quajmë investim tek punonjësi. Këto janë kërkesa bazike. Pra ti je i siguruar është deri dje konsideroj luks. Në Shqipëri po, ndërkohë që nëse ne shikojmë kudo në botë, ky është as nuk perceptohet që ne të quajmë luks pjesën për të qenë i siguruar ose për të deklaruar atë pagën e punojësit individual. Unë shikoj që jo rrallëherë edhe në kompetitorë të tjerë që ne flasim në fushën e sipërmarrjes, punojësit tashmë nuk motivohen vetëm me pjesën e pagës. Pra paga është një element, në saj të produktivitetit që do japin në një drejtim të saktuar në fushën që ka, fushën përkatëse. Por çfarë motivon një punojës nuk e motivon punojësin tjetër. Mund të jenë punojës që motivohen me një trajnim të saktuar, me rritjen dhe zhvillimin e pjesës profesionale. Disa punojës të tjerë janë ajo që i motivon disa pushime më tepër, një udhëtim i dedikuar, të gjithë janë të ndryshëm në gjërat që kërkojnë. Pjesa më kyçe dhe suksesi gjithë sipërmarrësit është që të kuptojë se çfarë
i motivon këto punojës në mënyrë që ta realizoj punën e tillë që të ketë një frymë grupi shumë të mirë, dhe në momentin që kemi një frymë grupi shumë të mirë, edhe punojësi ka përgjegjësi më të madhe për punën, do ta bëj punën me shumë qejf dhe rezultatet sigurisht do të jenë shumë herë më të larta. Pranvert, i folje pak më parë edhe për mënyrën se si ke alternuar të gjithë të punësuarit në kompaninë tënde. Me kalimin e viteve, ke parë që ka ndryshuar stili i tyre i punës, pra që në fillimet e pandemisë. Ka patur ndryshime në këtë stil, pra gjëra që ti nuk i kishe vënë re më përpara tek ata, që tashmë duket se po dalin në pa. Ndryshime në aspektin e anës profesionale, apo, okej, ana profesionale sigurisht që edhe zhvillimi i vazhdueshëm. Vërtet mund mos jenë në ambientin e zyrës, por ndonjëherë disa prej tyre të surprizojnë për mirë, le të themi, që në ambientin e punës e shikojnë që nuk ka qenë ai lloj rezultati, ndërkohë që kam pasur këtë rehatinë të punuarit nga shtëpia dhe kanë shpalosur, le të themi, gjithë produktivitetin e tyre për të surprizuar për mirë në rezultatet që kanë arritur. Por mund të jetë edhe një pjesë tjetër që kanë pasur rezultate shumë të mira në të punuarit në zyrë dhe në momentin që kanë zhvilluar punën nga shtëpia, nuk e kanë gjetur komod, le të themi, dhe nuk e kanë dhënë atë rezultatin e vet. Kështu që kemi surprizime, qoftë për mirë, qoftë për keq, nga të dyja formatet e punojësve. 2022 për të gjithë ata që punojnë online do të jetë një vit i mirë, duke qenë se tashmë krijuam një eksperiencë të le të themi të punuarit nga shtëpia, të qenurit larg një vendi fizik, edhe jemi mësuar që mos ta kemi më shefin te koka dhe ky komunikim me email është bërë më se normal. Besoj që po, do të vazhdoj, ritmet se sa do të jetë, nëse do të vi duke ushtuar ose duke paksuar, kjo varet edhe nga natyra se si do eci pandemia, për këtë në këtë moment asnjë nuk ka le të themi një konkluzion definitiv se çfarë do bëhet në të ardhmen, por sigurisht që në këto masa që ne jemi, do vazhdohet të punohet nga shtëpia, dhe aq më tepër që teknologjia tani të jep mundësinë që ta zhvillosh biznesin pavarësisht vendodhjes fizike, që do të thotë me programe të saktuara, mjafton që të ketë një kompjuter dhe një internet, realizohet puna duke parë dhe profilin e punës. Se mund të ketë disa punë që normalisht është e pamundur që të realizosh nga shtëpia, por që pjesa më e madhe e tyre kanë gjetur një zgjidhje, le të themi, që do vazhdojë edhe për gjatë 2022-shit. Mirë, Pranvert, ne falenderojmë shumë që ishe në mëngjes, për gjitha informacionet që na ke dhënë dhe shpresojmë në një normalizim sa më të shpejtë të situatës. Për të gjithë.